Situata në parlament ka degraduar sërish në konflikte e përplasje dhe në kulmin e tensioneve, ambasadori amerikan e Yurikim bashkë me një zyrtar të Departamentit Amerikan të Shtetit ka bërë sot një vizit blitz në selinë e kuvendit. Mësohet se Kim ka mbledhur në një takim drejtuesit e Komisionit të Integrimit, politikës jashtme dhe ata të ekonomisë. Ajo është shoqëruar nga Delaware Side, profesues special për çështjet tregtare dhe të biznesit në Departamentin e Shtetit. Sipas informacioneve, në fokus ka qenë aspekti ekonomik dhe marrëdhëniet SBA-Shqipëri, teksa dyshohet se është prekur dhe klima politike në vend. SBA-ja ka thënë gjithmonë se një klim politike e qetë është shumë e rëndësishme për thithjen e investitorëve. Prej disa muajsh ambasadorja Kim ishte tërhequr nga aktivitetet politike. Takimet dhe daljet e saj publike ishin rralluar, por sot ajo ka dalë sërish në skenë. Vizita vjen në një kohë kur situata politike ka degraduar. Që pasi shpërtheu skandali me ish-agentin e FBI-s, Berisha dhe mbështetësit e tij, janë ngritur në protesta dhe kanë krijuar tensione në kuvend. Seancat parlamentare kanë qenë as pak normale. Ka pasur fyerje, akuza dhe zhurmë bilbila. Madje dje u thyen edhe mikrofonët. Ndërkohë të hënën dhe të enjtën opozita protestoi para kuvendit, ndërsa më 3 mars është thirrur një protestë kombëtare para kryeministrisë. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.